Gjatë natës së ndërrimit të viteve në qendrën emergjente në Shkupë, ndihme mjekësore kanë kërkuar tre pacientë si pasuja aksidenteve të trafikut dhe tre të tjirë kanë përfunduar në spital si pasuja sulmeve fizike, kurse për shkak të helmimit nga alkoholi, ndihme në klinikën e toksikologjisë kanë kërkuar 23 pacientë. Ortopedi e rënë se i fula për i medije se kanë trajtuar një 20 vjeqar, i cili ishte sulmuar me thikë, por tha se i njëti është në gjendje stabile dhe ës muskulare për trajtim të më të djeshëm. Në qendrën emergjente ka pasur 103 kontrole, prej të cilve tre aksidente trafiku. Një pacient është pranuar në klinikën e kirurgjisë gjithësive për trajtim të më të djeshëm dhe është në gjengje stabile. Ka pasur edhe tre sulme fizike. Një pacient është pranuar në klinikën e kirurgjisë torakovaskulare. Bëjt fjal për një goditje me thikë, por pacienti është në gjengje stabile. Të gjithë raset e tjera janë me lëndimet e lekta trupore dhe janë lëshuar për kurim shtëpjakë. Ndërka është si pas Kiril Naumovskit nga klinika e toksikologjis, numri intoksifikimeve akute lidhur me substancat psikoaktive rritet gjdo vit. Brot në akut në intoksikaci. Por... Numëri intoksikimeve akute lidhur me substancat psikoaktive rritet gjdo vit. Shumë shpesh ndodhë që një pjesë e pacienteve të mos të tregojnë të vërdetën, kur i pyesim dhe thonë se kanë pyrë vetëm alkohol. Pjesën më të madhe që e kemi kontroluar kolegët gjatë natës janë si pas asaj që e kanë thënë pacientet se janë vetëm nga alkoholi. Ndrysha i tregoj se gjatë natës kanë pasur 23 kontrole shëndetsore prej të cilve, 12 të rritur dhe 11 të mitur, kurse personi më i moshuar ka qeni moshës 63 vjeqare, por që të gjithë janë leshuar në shtëpi.